si u bërë pjesë e botës e bodybuilding, le të themi? Që kur ka njësur këj pasion një ti? Ka njësur diku para 10 viteve. Vllai im merri goxha me stërvitje në shtëpi aso kohë, dhe unë shikoj atë dhe isha pa kurioz, thoja dua të bëm, dhe unë se unë kam qenë shumë i dobë në fillim. Edhe isha shumë optimist që duhet të rregulloja diçka te vetja, kupton? Dhe e kisha gjithmonë si problem atë pjesën e fizikut, dobët, tjesh skinny. Gjithmonë edhe kur fillova të merresha, njerëzit rrotull, shoqëria apo të afërm me shaka talleshin që oh, si do të arrish ti, je shumë i dobët, nuk do marrësh. Edhe gradualisht duke qenë i vendosur, edhe duke, si thonë, si themin në shqiptar, një vesh shurë, një siqor, duke ecë përpara.